ne jetojmë në një epokë që na janë thjeshtuar shumë gjëra, por jo domosdoshmërisht do thosha që jemi më të lumtur. Pra lumturia nuk është se ka shumë të bëjë me sa shumë po bëjmë ose sa shumë aktivitete po bëjmë. Ne kemi një celular me vete, ja unë më shumë se sa ti në këtë rast, dhe e kemi si mjet, po krijon dhe një varësi kjo. Po baj, ta komplikon jetën, po, sa shta lejon, lecon shumë gjëra pa tjetër. Ta komplikon dhe të krijon varësi. Tani, unë po flas për brezin tim, po brezi fëmijëve tan. Po hiqe pakat celular tani që mësuar, i thon dot po të? Tani dhe jetoj. Unë jetoj, po ndoshta brezi i ri nuk jeton dot. Kjo është varësia.